Përshëndetje dhe gëzuar gjithëve 33 vjetorin e partisë sonë, që edhe pse në moshtre, 33 vite në fakt janë shumë, shumë prej nesh kanë kaluar ato 33 vite, ka bërë më shumë në historinë e këtij vendit për ta zhvilluar, modernizuar dhe lartësuar Shqipërinë se çdo forcë politike që nga shpallja e pavarësisë. Kjo është diferenca e madhe. Ndaj dhe ju jam vërtet mirënjohës, sot duhet përshëndet shumë Blerinën, që është drejtuesja e politikës, është deputetja e zonës, shkoj ca kohë nga njësia 4, rikthyer prapë njësinë 4 për të zbuluar fakt që s'ka si njësia 4 në çdo cep të Shqipërisë shkos, kënaqësi dhe përfaqësim të gjithë Shqipërisë, siç ka njësia 4 dhe sfidat e bukura që ka nuk ekzistojnë askun tjetër. Shumë faleminderit edhe Arnisit edhe Jonidës, kanë marrë një detyrë të jashtëzakonshme për sipër, është një nga degët tona më të fortë, një nga degët tona më të mëdha, sigurisht dhe një nga territoret që prodhon më shumë debat, edhe që ka më shumë le themi nevoj për sqarim, edhe ka pasur edhe vuajtjet më të mëdha. Jo vetëm një infrastruktur që qënë fillim ishte e dobët, siç më mend infrastruktura Aliasit, po që u vështirësua akoma më shumë me historinë e tërmetit, kështu që ju falenderoj shumë që përveç se bëni punën e partisë, jeni edhe aty për të komunikuar me komunitetin dhe ata që janë antar. Nikoletës ju uroj shumë sukses, është administratore jonë e re, sigurisht me shumë eksperiencë në njësinë administrative, po të vërtet falenderoj, ke shumë punë të vështirë të zësh, le themi, të zën këmbët në këpucët e Liris, të cilën gjithashtu duhet ta përshëndes, ajo ka pasur në fakt një fatkeqësi në familje, ka humbur vjerin edhe nuk është me ne sot, megjithatë ne jemi pafund mirënjohës sepse sot në fakt këtë 33 vjetor duam ta festojmë si një ditë falënderimi. Për t'i thënë njerëzve që ndoshta në pamundësitë ai u bori i vogël, sa i u bori i vogël duke i madh njërin kohë, por tani u bori i PS-s duket vërtet i vogël. Jo vetëm me sheshin e madh, por me sa shumë socialistë janë shtuar edhe me fushatën e re që patëm, ndaj dhe menduam që më mirë se sa të mblidheshim gjithë në një vend edhe ndoshta pa hapësirë për gjithë, të shkonte partia në të gjitha njësitë, e të kishim mundësi që ata që kanë kontribuar për vitesh, kanë qenë aty që nga 91-shi, ku një pjesë tus kishin lindur akoma. Pjesa tjetër ka antar partije, aktivist, po sidomos për ditët e vështira të opozitës, ne të kishim këtë ceremoni mirënjohje për t'i dhënë njëri tjetrit një certifikat, për t'i thënë faleminderit dhe jemi krenar dhe shumë falendërues për ty, edhe mirënjohës, edhe për trokitur gotat, edhe për të planifikuar çfarë duan bëjnë në të ardhmen me Partinë Socialiste, betejën e ardhshme, e sigurisht dhe fitoren e ardhshme. Blerina, tha me drejtë, ka qenë një kohë që ishte shumë e vështirë me qenë socialist. Kush ka qenë këtu në ato vite, sidomos ata 20 e ca miq, shokë, shoqe që do të dëgjojnë emrat sot, ju kujtohen ato vitet e vështira. Dhe thash, sot jemi për fest, nuk jemi për të kujtuar as 96-ën, as 97-ën, as referendumin e 94-s, as ato ditë mallkuara të vllavrasjes shqiptar me shqiptar dhe të futjes politikës në çdo që e listonën. As ato histori të vështira të opozitës dytë me 21 janarin edhe me mënyrën se si dhunoheshin socialistët, se si ata që qeverisin bënin karrierë, kush më rëmbente i socialist, kush rrihte në sheshin Skënderbej një socialist, kush dukte një socialist, apo kush vriste një socialist si që ndodhi 21 janar. Edhe ato qofshin të shkuara të harruar jo vetëm për socialistët, po për gjithë shqiptarët. Sot ti mund protestosh sa të duash tek 5 maj. Nuk do të thotë që do ndalohet puna, po mund djegësh gomat, mund të bllokosh, mund të çosh në gjyq. Një gjë është e sigurt, po e morën në dorë punën socialistët, do ta çojnë deri në fund. Ndaj dhe më vjen mirë që shumica e banorëve tek 5 maj janë futur në shtëpi dhe pjesa e mbetur do të futet të verë. Toleranca jonë është e tillë që ti mund të djegësh gomat dhe para parlamentesh, para parlamentit, edhe para bashkisë. Sigurisht që është turp për ata që e bëjnë këtë. Është viti 2024, Tirana është e mbushur me turistë, ata turistë nuk vinë dhe rrinë vetëm hotele socialistësh. Vinë, hanë, konsumojnë, blejnë, sjellin financa që rrisin gjithë mirëqenien e Tiranës. Kur ne ndërtojmë pallatet tek 5 maj, s'kemi ndërtuar për socialistët, asnjë s'ka paraqit tesërën në njësi. Janë si pas nevojës, kush ju prish pallati, merr pallatin e ri, madje edhe pronarët marrin le themi kompensime metra katror. Më kujtohet kur filluam atëherë në qeverinë 2013-ën, nuk po them që ata s'bën asnjë punë, por ato pak punë që bëjnë i bënin me kosto të madhe sociale. Ju kujtohet si ishte pallati me shigjeta, kishin nxjerr gjithë njerëzit në rrugë dhe flinin në një nga kursitë e rrugëve. Dhe tek shkolla teknologjike dhe ata bën një copë të autostradës, po me një kosto shumë të lartë njerëzore. Ne sot, për faqe që si ka Partia Socialiste, siç ishte tërmeti, siç ishte pandemia, po bëjmë kompensim për metra katror të gjithë shtëpive dhe të atyre që ishin pronar ose që jetonin me legalizim në ato toka për të siguruar që dhe punat bëhet, po asnjëri mos mbetet pas, asnjëri mos duaj pasojat e asaj situatet vështirë. Kujtohet
Tani që po vija këtu isha pak tamam si ai makina memorjes ku ti fillon kujton gjërën, kujtohet Gjanfize Keko, ishte në fakt një prua i madh. Sot e kemi harruar Gjanfize Kekon se si ishte. Kur kujtoi ato pallatet e rrugës Dibërës, ishte përxhiruar një film horror. Rënë gjithë suvaja, sot e kemi harruar se duken aq bukur me kapotën e veshur, me energjinë e kursyer edhe me estetikën. Kemi harruar që ke shkolla bashkuar që sot është ministria, duhet të hipnim si keca tek ai tajo gunga sipër sepse s'kishte aty as trotuar, diskutoi fare për kursi bicikletash. Kemi harruar se si përmbytej Lana, kujtohen ditët e para me Lirin, lumi i Tiranës, më fali. Vinte deri tek Siri Kodra. Vinte lumi deri tek Siri Kodras. Sot as nuk diskutohet fare që nuk përmbytemi më. Sot diskutohet sa më shumë pemë do mbjellim dhe se si ajo do kthehet në një park linar. Më kujtohet deri dje me rakipin Kamës tek ura e Babrojt. Ura e Babrojt ishte tamam si një shteg dhish. Ndërkohë që ne kemi një krah të madh të punës që vjen nga Kamsa për të ofruar shërbime në Tiranë dhe për të kthyer prapë në shtëpitë e tyre. Sot ura e re do ta bëj Tiranën dhe Kamzën si një energji ekonomike e përbashkët, që asnjëri mos filitet as nëpër rradh, as mos shkojë vonë për punën dhe ti marrim maksimumin këtij bumi ekonomik që ka Tirana sot për të çuar ndihmë edhe në Kamës, edhe në gjithë qytetat përreth. Kur lexoj përveç mallit që kam për mikun ton dashur Ardian Klosin që iku në mënyrë të parakoshme, po kur lexoj statistikat se si shkolla e Bregut Lumit, Ardian Klosi, është sot një nga shkollat më të mira në Republikë me programin gjerman edhe me gjithë olimpiadat e tjera, ndërkohë që s'ekzistonte fare, thoshe Bregu Lumit ishte sikur po shkojnë filifistun. Sot Qendra Bojaxhi vërtet ka rënë masivisht varfëria, lypja, endacakët, po prap ka njerëz nevojë. E fakti që nuk kalon një bajram, një krishtlindje, një pashk, pa u treguar ne socialistët që i bëjmë këto vepra solidar me ata që janë vetmuar, me ata që janë fillikat, me ata që janë të ve, me ata që mund të kenë pasur një divorc vështirë, me ata që mund të kenë ardhur nga një situatë vështirë, nga një cep i Shqipërisë. Fakti që kjo forcë politike arrin të realizojë këto vepra na e bën guximin, kurajon, antarësinë, pasionin edhe më të madh se ndryshe kjo është një organizatë vullnetare. Shpinë tënde nuk e zgjedh dot vet. Lind aty ku të ka dhënë fati e Zotit lindesh. E kemi edhe doktorin nga doktor Gencin nga materniteti. Po shpinë politike në fakt e zgjedh vet. Familjen politike nuk e zgjedh rastësisht. Nuk është me bingo, nuk është me hedhje zari. Është një zgjedhje që ti bën. Kush ka zgjedhur Partinë Socialiste ka zgjedhur që të jetë pjesë një force që nuk është perfekt. Që ka gjithë gjërat e tjera për të përmirësuar dhe çdo ditë është përmirësim të vetvetes. Po që është prapë sot forca më dinjitoze, më transformuese dhe më patriotike, duke filluar nga dera e shtëpisë së cilit këtu deri në qendër Celis Tiranë dhe kudo tjetër ngrihet flamuri i Republikës së Shqipërisë. Ndaj, motra dhe vëllezër, jini krenar, vazhdojmë ta mbajmë derën hapur për djem dhe vajzatrinj. Arnisi e tha Shqeto, si shtet ai që edhe mosha bën vetëm. Një parti e themeluar mbi veteranët, nuk është njësoj si në 91-shin, edhe në 2024, nga kaluar 33 vite. Kjo do thotë që gjithmonë më shumë do të jemi me bazë rinin, do të jemi me bazë ata që kanë transformuar realitetet. Ne kemi qenë qoftë edhe në njësinë tonë, kur shikoj se si ishin statistikat ekonomike në njësi, ne kemi qenë njësi kryesisht fasonerie, sepse Tirana 25% të outputit ekonomike kishte këpuc dhe 25% kishte tekstil. Sot krejt papritur, kur shikon dhe financat e njësisë katër, shikon gjithmonë më shumë ka turizëm, se janë bërë hotele ose dhe shtëpi që jepen me qira, restorante dhe bujtina që punojnë edhe për ata turistë që nuk le themi janë të hoteleve me pepsye në qendër, po preferojnë le themi tje në periferi, dhe gjysma tjetër e 25% që tjetër në fakt është teknologji informacioni. Gjithmonë më shumë mbyllen fasoneri dhe hapen zyra ose biznese që kanë teknologjinë e informacionit, që bëjnë kodim, që bëjnë mekatronik, që bëjnë robotik, e gjithmonë më shumë kjo do jetë e ardhmja. Dhe pasioni im është që atë që po bëjmë tek piramida, ku fëmijët po mësojnë këto punët e të ardhmes, ne të kemi mundësi ta bëjmë në çdo cep Tiranës, deri ke Bregu Lumit që sot lavdi Zotit është një fjalë nderuar, një lagje nderuar, edhe jo më një lagje që njerëzit e përdornin për të përbuzur dikë. Vjen mirë gjithashtu që me mbarimin e projektin Kino Studio dhe lidhjen me Unazën, shpëtojmë edhe nga trafiku i Gjanfize Kekos edhe i rrugës Dibërës, edhe i rrugës Aleksandër Mojsiu. Sot kemi probleme që janë probleme të botës parë. Pra ku do rinë turistët, ku do të çojmë gjithë të makina, gjithë të lvizje, gjithë të ekonomi që po prodhohet. Ju kujtoj që kishim probleme të botës tretë,
kur e filluam këtë punë. Kur do na përmbyset lana dhe shikoni motin dhe a do vi deri ke Sirikodra apo do ndalojnë UNAZ përmbytja që na sillte lumi i Tiranës edhe pastaj fryrja që bënte lana. Sot të tilla halle paqim. Të tilla halle paqim të tipit ku do bëjmë tani shkollën tjetër, pasi mbaron lagja, si do vazhdojmë infrastrukturën në gjithë zonën e njësisë e zonën e Pesmajt, sa shpejt do bëjmë lidhjen me autostradën që për të shkuar në anën tjetër të Tiranës mos futesh në qendër për kap autostradën dhe shkon o nga Shkoza o nga Tufina. Këto janë problemet të një bote të parë dhe të një vendi që po zhvillohet si çdo vend tjetër europian. Kështu që angazhimi im është pasi të nderojmë shokët sot të bëjmë një gëzuar për 33 vjetorin, të përveshim mëngët për punë të tjera. Njerëzit kanë pritshmëri të jashtëzakonisht larta dhe na duhet që Partia Socialiste si e vetmja forcë që i përgjigjet pritshmërive që ka publiku ndaj atyre që qeverisin, të vazhdojë të jetë avangard, vazhdojë të jetë luftarake dhe fituese në zgjedhjet e vitit 2025 me gjithë skuadrën tonë simpatike.